Gjithashtu dhe zekar hadith, hadith i njohur, sa i Bukhari, sa i Muslim nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë alaihi salatu wasallam, iyyakum wal julus fi ala turuqat. Ruhuni nga ulja në rrugë. E që është një zakon shumë i keq, i shumë për i trive, po edhe njerë dhe për i të mlojve, 50-60 vjetë, rrinë më halë të nditën. Kjo është mjerim i madhë. Kjo është mjerim i madhë, pa të kecishtë. Ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, ruhuni nga të ndejturit në rrugë. Kalu malena budd, innema hije me gjelisuna në të haddëtu fiha. I ka thënë disa prej sahabë, ja Rasulullah, dhe njerë s'kena qare, që ty du të më ullë, i kemi ku vendet ku bisedojnë. I ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, fejda e vejtum, illa dhalik, fa a'tu at-tariqa haqqaha. Nëse refuzoni pos me ndejt në rrugë, atëherë jep një rrugës hakin. Jep një rrugës hakin. Qalu wa ma haqqu at-tariq? I kanë thënë ja Rasulullah, çfarë haki ka rruga? Cili është haki i rrugës? Edhe rruga ka hak. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, ghadul basar. Ulja shikimit. Jo më dal me këshir rrugat i kush kalon. Më ranu njerëzit. Kjo është për fatkeqësi, o vëllezër. Bela njëri ma dalulët, thot para derës të jemi jam, hinë mrejna njërësit kalojnë gra, kalojnë vajza, ty ati si rrë, kaloj ki, kjo nuk banë dhe zëzë i ranon njërësit, ka thonë vëzëmë, gëtë bulbasar, ule shikimin, pa dhe ka thonë, keful edhe ndalimin nga mundimi, e si mundon dhe zë njërësit, kini pa për shemo, kur ti e di, se kime kalu pran filanit, së pëndë një fjallë, të ofendon, të shar, e kështu më ra. Njërëzit dhe zërë, që ka përmen, të pëntavi, rahimehullah, njërëzit qëfar punë e kanë, përvec se me folë. Nuk ka shpëtim për lafeve të njërëzve. Mirë po, për një mësami kam su sahabët që që shpëtoj për gjenemit. Ka të në vërët bus selam dhe me këthi selamit. Ko jenë rrugë dush me këthi selamit. Pasë ka thënë, wal emru bil ma'ruf, wal nehyu anil munkar. Dhe urdhërimin e të mirë dhe ndalimin nga keqër. Por nëse të bjeme nejtë rrugë, atare pati të kime po këto. Ulja shikimit, mos me vazu lomë dhe mundim, me e këthi selamit dhe me urdhërimin e të mirë dhe me ndaluen nga e keqër.